Ministri e Mbrojtjes Mimi Kodheli ka marrë pjesë në takimin e ministrave të mbrojtjes së Europës Juglindore, që u zhvillua në Budva të Malit të Zi. Zonja Kodheli duke folur pas takimit, u ndalte bashkëpunimi mes vendeve të rajonit për të përballuar dhe sfidat e reja që ka siguria rajonale. Mes të tjerë, zonja Kodheli u ndal edhe te takimi me homologun e saj turk, kush nënshkrua edhe një marrëveshje që parashikon dhënien e një granti nga qeveria turke për modernizimin e ushtrisë shqiptare. Kam pasur nderin sot, jo vetëm të takoj ministrin e mbrojtjes turke, por edhe të nënshkruaj marrëveshjen e 2014-ës, e cila do të afektoj në 2015-ën, me një grant të dhënë nga qeveria turke për modernizimin e forcave të armatosura shqiptare, bashkëpunim, sidomos, në një teren konkret si që është atashimi i një uniteti ushtarak të forcave të armatosura shqiptare pranë një komande turke në Kabul. Një nga qëllimet kryesore të këtij samiti është për të diskutuar jo vetëm për çështjet e sigurisë, por edhe për bashkëpunimin politik.